Këtë mbrëmje, në emisionin Ekonomia me Erëzën, do të flitet për takimin e radhës të dy qeverive, asaj të Kosovës dhe të Shqipërisë, cilat marrëveshje u arritën para një viti dhe a u implementuan ato. A ka bariera tregtare në mes Kosovës dhe Shqipërisë? Do filloj shumë shpejt dhe interkonjekcion. Do të po flasim për kompenzimin e kohës së humbur të implementimit Dani, i këtij projekti. Çfarë po bëjnë institucionet tona që t'i hjekin këto bariera? Është grupi punues për bariera tarifore, për dogana dhe për bujqësi. Çfarë marrëveshje do të nënshkruhen më 23 mars në Tiranë ndërmjet dy shteteve? Lidhja e rrjetit Shqipëri-Kosovë do të jetë një sigarit shumë i madh. Për këto e shumë të tjera, ndiqeni emisionin Ekonomia me Erëzën këtë mbrëmje në ora 21:30 në Klan Kosova.